Përshëndetje, jemi këtë pjesë 2 të podcastit me të ftuarin Bislim Lakna, i cili është aktivist i Lëvizjes Bashk, sindikalist, i student që mori pjesë edhe në protestat e mëdha të dhjetorit, studiues i filozofisë, njëri i shumë profesioneve dhe i shumë përpjekjeve dhe i shumë sakrificave. Është kënaqësi ta them sinqerisht Bislim që të kemi këtu, domethënë në këtë podcast. Javën e fundit, tre ditë e fundit javës që kaloi, punëtorët e Deliverit organizuan një protestë që është nga protestat e rralla të këtij sektori, ti e punon edhe vetëm këtë sektor, i e përpjek edhe vetë për me organizuar sindikat në këtë sektor. Për shkak të punës tonë dhe kontaktit në përditshmëri me ty, kemi edhe goxha jo vetëm informacione, por edhe përjetime, thënë, që na e bojnë edhe më të qartë ose na japin edhe i parë perspektive më të saktë të sfidave dhe të peripecive me të cilat përballen punëtorët e sektorit të Deliverit. Çfarë ndodhi që e erdhëm te kjo protestë? Së pari u gëzova shumë kur e pash, domethënë ishte kështu një mungesë përmbajtje emocionale personalisht, u entuziazmova. Ajo që ndodhi është produkti i disa faktorëve që kam përshtypjen që kanë pak kohë që ka fillu. Domethënë, vitet e fundit vrejt që sektori i shërbimi delivery po zgjerohet shumë. Edhe për nga numri, edhe për nga lloji shërbimi, domethënë po merr forma ndryshme. Edhe së fundmi janë sul tregut shqiptar, 2-3 kompani shumë të mëdha ndërkombëtare siç është Wolti. Kompania ku ndodhi protesta e fundit. Me sa kuptuam, si më thën nga protesta e punëtorëve është që ka një kontroll arbitrar nga kompania mbi mënyrën se si paguhen motoristët. Do më thënë, nuk është e specifikuar saktësisht në kontratë, ma dje pjesa më e madhe e punëtorve të kësaj kompanije janë të deklaruar me pagë minimale, që është një shkelje tjetër, po që është çështje tjetër diskutimi, dhe mënyra se si paguhen këta punëtorë është e përcaktuar nga disa modalitete brenda aplikacionit, të cilat, si më thënë, nuk i kanë dorë punëtorët, por i kanë dorë dikush mbrapa kompjuterit që është një person përgjegjës nga kompania. Ulja e tarifave, e cila është burimi kryesor i pagesës për këta punëtorë. Do të thënë, këta paguhen vetëm në bazë me një përqindje nga tarifat e shërbimit që bëhen për çdo porosi. Ulja e tarifave në nivel të përgjithshëm rezulton me uljen e pagesës që merr secili nga këta motorist. Edhe sot pak më herët ne kishim një takim po prap me motoristët e Voltit që po organizojnë protestën dhe gjatë asaj kohe na erdhi një mesazh nga një dashamirës që na ndiqte. Edhe kishte vure që kjo taktik e tërheqjes së punëtorëve me oferta më të mira se sa tregu, edhe ulja e kësaj, si më thënë, e këtyre përfitimeve rrugës, ishte një taktik që Wolti e përdorte edhe në disa vende tjera. Dhe ishin disa raste të cilat një dashamirës, një shoku jon, premtoi që do na i gjente që ne ti kishim si referenca për ta kuptuar, për t'ia u shpjeguar dhe motoristëve që shiko, nuk është një gjë që po ndodh nga hiçi, është një taktikë që këta e përdorin rëndom. Tërheqin motorist me oferta më të mira se sa tregu lokal dhe në fund vin duke i ulë ose në nivelin ose poshtë nivelit të tregut ekzistues. Dhe këta motorist ishin të revoltuar me shumë të drejtë, sepse ndjeshëm ishte ullë përfitimi tyre, për të fol pastaj më vonë për gjitha vështirësit të tjera me cilat ata përballen. Me sa ke komunikuar me punëtorë, se vjetë që në vetë edhe pjesë e protestës këtyre ditëve, a është dëgjuar, a ka arritur njeri u pas kompjuterit, ti dëgjoj se është shumë interesant dhe Bislim, reklamat e Voltit të sponsorizuar, më dalin për ditë në Instagram dhe në Facebook, kërkohen motorist, ose njerëz që japin biciklete, se janë edhe këta njerëz që japin biciklete, që kanë edhe këta i farlodhje të madhe në shpërndarjen e ushqimit, edhe që ushqejnë i pjesë të madhe të qytetit, do më thënë. A di që është interesant? Interesant është që këta nuk konsiderohen si punëtor të Voltit. Volti
janë jetim, domethënë. Këta praktikisht domethënë janë jetim, janë me prindër surrogato, domethënë, janë disa kompani të çuditshme që janë partner të kompanisë finlandeze Wolt, të cilët operojnë brenda Shqipërisë, i kontraktojnë motoristët si subjekte të lira, jo si punëtorë të tyre. Pra në kontratë këta nuk janë punëtorë të Voltit. Madje nuk janë as punëtorë të kësaj kompanisë fikse, këta janë ofrues të një shërbimi, e praktikisht këta nuk janë punëtorë të askujt. Janë punëtorë të zotëve vetvetes. Por kur kërkesën duhet ta shtrojnë diku, nuk kanë ku e shtrojnë, sepse këto kompanit këtu e çuditshme që operojnë nëpër Tiranë, që janë partner të Voltit, nuk marrin përsipër të flasin për aplikacionin, sepse aplikacioni është i Voltit, dhe thonë që këto janë politika që nuk i përcaktojmë ne tarifat çështjet e aplikacionit, ndërkohë që punëtorve u bën presion që mos bëni protest me logon e Voltit, sepse po dëmtoni reputacionin e kompanie që nuk është këtu. Por është një situatë përçudnuar që punëtorët as din kujt i kërkojnë llogari, sepse janë dhe të ndarë në disa grupe. Domethënë këta punëtorë nuk janë punëtorë të një zyre. Janë të disa zyrave të shpërndara nëpër Tiranë dhe praktikisht secili nga ata mund t'i kërkojë llogari menaxherëve që në fund të ditës mund të kenë dorë edhe çelësat e kashtës. Domethënë asnjëri nga këta menaxherë nuk ka ndonjë një gjë dhe ti nuk arrin dot as nga hierarkia të shkosh deri te shkalla më e lartë për ta kërkuar zgjidhjen e problemit. Dhe kjo ka qenë vështirësia më e madhe, se ka 3-4 ditë në protest dhe në fakt akoma nuk ka një komunikim zyrtar me kompaninë, domethënë ka një komunikim me menaxherë të vegjël të parëndësishëm që s'kan asnjë gjë ndor, ose që kanë dhe nuk e pranojnë, e delegojnë, e shkarkojnë fajin diku tjetër, dhe ky është një nga problemet e tjera me cilat po përballen motoristët. Kjo në fakt do duhet të ishte një këmban alarmi për inspektoratin e punës, sepse ka i gjë që s'shkon. I ke 50 veta që të dalin me motor, protestojnë në rrugët e Tiranës, bëjnë gjitha të zalamahi, dhe në fund rezulton që këta nuk janë punëtorë të askujt, do me thënë nuk po din askujt me i kërku logari. Por që inspektorati sigurisht do me thënë si edhe në rastet e tjera ku ka pas organizime tila punëtore, nuk është gjëkundi. Edhe ngellet për të pa tani me sa do ketë fuqi organizative këj grupim, që ta shty protestën para dhe ta qoj zërin deri da i njeriu pas kompjuteri që s'dihet as nëse është Shqipëri, nëse nuk është Shqipëri, nëse është person, nëse çfarë është domethënë. Mendoj domethënë se kjo flakë e vogël duhet të bëhet zjarr. Edhe para mendojnë se çfarë situata kaotike do të krijojë, sikur gjithë punëtorët e sektorit, Arlini me cilin po flisja më parë thonë se para disa viteve kanë qenë 6000 ose 8000, nëse nuk gaboj. Sot do të jenë edhe më shumë, do të bënin i grevë. Vetëm para mendoj një moment nëse këta punëtorë të këtij sektori do bënin i grevë një ditore. Askush, do të thonë, nuk do të mundet të porosiste ushqim nga shtëpia, nga puna, edhe do ishte vërtet shumë interesante. Arlindi e përmendi që këta quhen sektori gig workers, do të thonë të ndarë punëtor të ndarë në fragmente, do me thënë, se cili punëtor është, si me thënë, konsiderohet si i zoti vetës. Dhe janë kryesisht shumë vështirë të grumbulluashëm, si me thënë, të organizushëm në grupet më dha. Ti e përmende pak më herët, unë kam rreth 2 vjetë e gjysë, kam punuar rreth 2 vjetë e gjysë si motorist, dhe kemi pas një përpjekje relativisht serioze për një organizim sindikal. Dhe duke pas parasysh që për një organizim për themelimin e një sindikati duhen 20 antar themelues me dokumentacion të plot, ne kemi vurë një fenomen shumë interesant në atë periudhë. Dhe ne kemi qenë rreth 27-28 persona që kishim iniciativën për themelimin e një sindikati dhe rezultoi në fund që vetëm 15 ose 16 prej tyre mund t'i plotësonin kushtet me dokumentacion të rregullt. O një pjesë e mirë e tyre, në atë ko e kishin punë të dytë, të pa deklaruar, dhe një pjesë tjetër e kishin punë informale. Punonin nga 12-13 motor, por nuk ishin të deklaruar në shtetë, sepse nuk donin të paguanin siguracione. Ky është një problem tjetër, dhe pa tjetër që, si me thënë, gjithë entuziasmi i kësaj situate, dëshira e madhe është të kanalizohet, të artikulohet si problem, si çështje kolektive,
Dhe sot edhe dje, në javën që shkoj, kemi fol gjatë gjithë kohës me motoristë edhe të kompanive të ndryshme për ta nxit, për ta çu para këtë idenë e themelimit një sindikate, që besoj që po merr formë, edhe besoj që do marr formë ditët dhe javët në vazhdim, sepse është kuptuar që në fakt sektori po bëhet më i madh dhe po bëhet më problematik. Që është vjet re domosdoshmëria edhe nevoja për organizim sindikal. Besoj që do bëhet, po vështirësitë janë shumë të mëdha sepse, si më thon, janë 1001 probleme të shtresuara të cilat duan zgjidhje. E drejtë, edhe përveç për drejtat e punëtorëve, kuptimin që punëtorët, motoristët kanë më shumë drejta, çështja është edhe për kjo është i marrëdhënie, i relat, ky delivery, domethënë i formë re, domethënë përmes cilës ushqehen njerëzit, secilit nuk kanë më kohë. Familjet moderne kryesisht që gatuajnë nëpër shtëpitë e tyre, janë të angazhuara, janë në punëra edhe në angazhime ekzistenciale me orare fleksibël. Nuk kemi më këtë punëtorinë klasike ku te dera fabrikës, ku njerëzit punojnë nga ora 8 deri në orën 4 dhe pas orës 4 kanë mundësi të gatuajnë, të frejnë. Domethënë tani njerëzit në këtë qytetin e madh, Tirana, kryesisht megapolisi, sektori delivery është një nyje që e lidh, domethënë nyja mbas e më rëndësishme që e lidh restorantin me qytetarin, me popullatën. Sidoqoftë, Bislim, ti ka punuar edhe vetë këtu, besoj se mund të jesh edhe aksidentuar edhe vetë, edhe shumë interesante se si ti ndjesh jetim, jo vetëm përball pronarit, nuk e din se kush është pronari. Ti edhe nëse bën aksident, ndjesh jetim përball kompanisë, ndjesh jetim përball inspektoratit të punës, ndjesh jetim përball shtetit. Praktikisht ti mund të jesh punëtor, ama je person i cili thjesht po jep motorin, domethënë. Kur në fakt ne i shohim këta njerëz, duke me qarkullim të çmendur gjatë gjithë ditës, duke sfiduar dhe i qytet në cilin jo vetëm ti jesh me motor, por ti jesh edhe komsor, duhet të jesh pak guerril. Të kesh kujdes, të shfrytëzosh atë 30 cm e trotuarit, të shohësh sa mos shtyp makina. Mirë që e përmendë. Në fakt un jam aksidentu po bëj gati një vit, në dhjetor, kam pas një aksident disi më serioz, çdo motorist domethënë aksidentohet një herë në ca kohë. Një aksident pak më serioz, nga i cili kam, si më thon, akoma një kështu plagë, infekcion që s'po kalon. Po interesantja e aksidenteve në punë me motor është që kompanit nuk mbajnë asnjë lloj përgjegjësie për aksidentet në orarin e punës. Në pjesën, të paktën në 2 ose 3 kompani të mëdha, nga këto më të mëdhat që punojnë që operojnë në sektor, e kam pa me sytë e mi në kontratë të shkruar që kompania distancohet, heq përgjegjësin nga çdo lloj përgjegjësie për aksidentin vendin e punës. Dhe përgjegjësia i delegohet aftësive ngasëse të motoristit. Do me thënë, nëse ti bo aksident është pa aftësia jote, po nëse ti, si me thënë, je i ngarkuar me punë dhe nuk arrin do të qosh porosi, po prapë është pa aftësia jote. Po nëse ti nuk i përgjigjesh, si me thënë, kompanisë në një moment për shkak të ngarkesës, prapë është përgjegjësia jote. Nëse ti vdes, prapë është pa aftësia jote. Po, por nëse ti arrin të shërbesh, të qosh gjitha si me thënë, porosit në kohë, të shqyesh nga puna, do paguesh vetëm për atë sa ke rënë dakord dhe nuk ka asnjë bonus, nuk ke asnjë merit më shumë se kaq, domethënë çdo përgjegjësi, çdo faj është i joti, ndërsa çdo merit dhe çdo, si më thënë, nuk i takon motoristit. Dhe ky është një problem shumë serioz, pa për të mos fol pastaj që nuk konsiderohet si profesion. Nuk konsiderohet shërbimi delivery është një, si më thënë, një shërbim, është në sektorin e shërbimeve, por nuk konsiderohet si një punë specifike, si një profesion, nuk është një kategori. Ama taksisti është profesion. Taksisti është profesion. Edhe ky është edhe një çështje tjetër që po të kishim mundësinë e ngritjes së një sindikate, do kishte mundësi edhe të shtrimit të kësaj çështje, sepse kjo po bëhet një sektor i rëndësishëm, besoj që do bëhet në të ardhmen, sepse është një sektor me cilën, me që duket, kapitalizmi bashkohor e ka shumë të domosdoshëm, sepse nuk do që punëtorin ta nxjerr fare nga vendi punës, të gjejmë ne shërbimin që ta sjell ushqimin brenda vendit punës, qoftë në shtëpi. Tani dua ta ul pak perspektivën, nga sipër pak poshtë, ke punuar vetëm këtë sektor. Domethënë si duket qyteti, si duket kur je në motor, si duket klienti. Ne kemi biseduar shpesh edhe kemi pasë dy të kaqëllu
si punëtori i delivery ta njohësh edhe më mirë shoqërinë, stresat shoqërore, që nga i studentit që porositi suflaqe deri tek ai njeriu që porosit ushqim të zgjedhur për qenë. Un kam marrë në Tiranë në vitin 2012 për arsye shkollimi. Tirana ka qenë kështu një farë vendi ëndrave për mua. Domethënë kam dashur shumë, e kam pasur shumë vend për zemër. Me thënë të drejtën, sot nuk arrit dot ta dua Tiranën. Domethënë sot më lidh, jam, kam ndërtuar jetën time këtu, kam familjen, kam shokët, kam organizimin, kam çdo gjë, po nuk arrit dot ta dua Tiranën. Është Tirana është një rrëmujë e madhe, është një kakofoni e madhe, është një Poshtërsi e madhe, vështirësia për të siguru jetën është e jashtëzakonshme, çmime stratosferike gjithandej, duhet strapacohesh për të bërë një jetë modeste, edhe nuk arrit dot ta dua Tiranën. Kur kam dalë me motor në rrugë, për herë të parë që kam filluar të çarkulloj në rrugë, nuk arrit dot ta dalloj, të paktën nga perspektiva e motorit, nuk arrit dot ta dalloj Tiranën nga ato videot e famshme të Indis. Bombay, të Mumbai, të këtyre vendeve kështu të ku janë një rrëmujë e madhe në trafik ku askush s'merr vesh askënd dhe un jam gjatë gjithë kohës, domethënë motoristi është në këtë lloj situate. E prandaj kjo ta përçudnon pak perspektivën mbi qytetin. Domethënë një qytet që duket shumë i madh në këmbë, në fakt është shumë i vogël me motor, është po shumë i ngarkuar, është shumë i dendur, është shumë i bezdisshëm, është i rrezikshëm mbi të gjitha, është toksik, është i ndotur gjithandej. Gjithandej, domethënë ti me motor shkon nga një kosh i mbeturinave te koshi i mbeturinave tjetër shumë shpejt dhe gjatë gjithë kësaj kohe percepton këtë rrëmujen, këtë pislikun e madh, edhe ta ndron perceptimin. Tirana nuk është ajo Tirana e bukur e videove. Dhe motorista që futen e për rrugica, futen e për lagje, këtë gjë e din më smiri. Doja të bëja edhe i pyetje tjetër, Bislim. Në kuptimin ti, përveç se si shqiptari Kosovës, je edhe i farë këshu punëtori, emigrant në Shqipëri, për shkak se nuk ke akoma pasaportë, edhe pse i ke dhënë shumë, përmes angazhimit, përmes punërave, profesioneve tuaja aktive, këtij vendi, nuk e ke akoma pasaportën, ndonëse ti je shumë interesant, dhe parësisht se jemi e njëjta komsi, unë jam më i privilegjuar se sa ti, se jam i pasaportizuar, jam në shtetat si Shqipërisë. Edhe do doja pyesja, mbas është nga rastet më të afërta, për shembull, i personi i tillë mund të jetë një emigrant pa letra në Austri ose në Gjermani, ty të ka qëllu me qënë emigrant Shqipëri, në, do me thonë, në shtetin amë të nacionalitetit të... si ka qënë, do në ti ke punu që nga delivery, menager, pjadalarës, mësus filozofie, do me thonë, si ka qënë, do me thonë, sa mundësit janë ofru ty nga tregu i punës, parësisht gjithë profesioneve, gjithë përpjekjeve, gjithë punëve që asë nuk i ke ditë dhe në fund ditës i ke marrë për si për t'i bë për të nxjerrjet e së në tënde. Kjo puna e pasaportizimit është pjesërisht, si me thëmë, përgjithësi e imja, unë nuk i kam ndjek procedurat me kopë, edhe tani që po i ndjek procedurat më janë të stërzgjatura dhe unë shpresoj të fitoj të drejtën e pasaportës. Po dihet luaj mirë futboll, do ta kisha marrë. Do i kisha marrë ose të këndoja mirë, do i kisha marrë brenda një kohe të shkurtër. Mund nga sjell shumë vështirësi, madje pak më herët po flisja në telefon me një punëdhënës potencial, edhe më njoftoi që nuk mund të punoj në X kompani sepse ka një politikë të vështirë për shkak të specifikave për punësimin e shtetasve tuaj. Pra, do të them, vështirësia është shumë konkrete, është tetë konkrete. Do të them, praktikisht unë në një vend pune të cilën aplikova, nuk arrit dot të futem sepse nuk e kam pasaportizimin. Jam emigrant. Shqipa. Jam emigrant praktikisht. Megjithëse kam ndërtuar jetën time këtu, po shkollohem, po punoj, kam punuar për vite të tëra, jam angazhuar, nuk burokracia këtë ka në fund, domethënë, si më thën, burokraci nuk kur do ta fajsosh burokraci nuk e kujti drejt ogishtit, burokracia kështu, ky gogol i madh që s'duket askund, po është gjithkund. Nuk di çfarë të them më shumë, po kjo është vështirësia, ndërsa për atë që them më herët për këtë kontradiktën klasore që vëre një punëtor shërbimi delivery për shembull. Ka pas raste si ai që përmendet që unë e kam publikuar dhe kam përmend disa herë, nuk është rast i vetëm, ku persona, njerëz që jetojnë gjeografikisht këtu, po është një realitet
komplet tjetër, do më thënë, një realitet filmash. Unë jam fut me një nga këto lagjët e pasionarëve të periferisë, edhe ishte filmat e Sorrentinos, ato ndriçimi perfekt. Bella Vita, çdo gjë në vendin e duhur. Nuk, e vetëm ajo që prishte perspektivën, pamjen aty, do me thënë ishte koshi im edhe unë me motorin e lirë, do me thënë. Ishte e vetëm ja pamje e shëmtuar aty, isha unë. E ti ndjehesh komplet i përçudnuar në një realitet të tillë, ndërkohë që në fakt ti po i shërben atij edhe duhej si planeti Marsi kolonizuar nga këta Elon Musk dhe këta tjerët. Ishte një situatë shumë absurde, domethënë e kam akoma në kokë. Sa herë kam shkuar te ajo lagje, kam shkuar shumë herë tjera, kam shërbyer aty. Sa herë kam shkuar te ajo lagje, është ky lloj si më thon ngacmimi. Mendoj se edhe si punëtor i delivery ti mundesh me pa edhe këtë shtrezimin klasor, mu tek burimi, tek çështja ushqimeve. I shërben edhe aty studentit varfër edhe aty që ushqen me të njëjtën rrugë. Domethën ti ndalon te një restorant i shtrejt, merr një porosi 150.000 lek, po. Ku që ka vetëm dy produkte, dy copa mish. Edhe të njëjtën rrugë ndalon dhe merr edhe katër suflaçe që i kanë porosit tre çuna me një apartament me qira ose te qyteti studenti, edhe ti i çon në të njëjtën rrugë. Edhe ti e vren që ka diçka që shkon. Ose për shembull, një gjë që më ka ngel mendje shumë, edhe ndonjëherë do doja me filmu këtë gjë, më thjesht me ua dëshmu njerëzve. Është një fast food aty te Libri Universitar. Do doja me instalu një kamerë aty për ball, edhe me filmu çunat që punojnë aty tek xhiroja, te ajo te mishi. Po. Domethën, ata njerëz për 12 orë rresht, për 12 orë rresht, janë duke bën një proces mekanik të përsëritur në pafundësi. Unë nuk e di si e bëjnë. Domethën, sapo dhe i shpjegim të ferrit ose të purgatorit më saktë. Purgatorit mbase. Domethën, un sa herë mendoja sa vështirësi kisha me motor, ishte shi ose se konsiderohet shiu si vështirësia më e madhe në motor. Në fakt, un vështirësinë më të madhe në motor e kam pas në diell. Po kurrije në qytet që DJ. 8 orë në pikun e diellit, s'ke hije, domos s'ke ku fshihesh. Do jesh në pikun e diellit jetë në motor, e kupton? Ajo ka qenë vështirësia më e madhe. Sepse fizikisht ezaurohesh, sa herë mendoja këtë vështirësi në motor, mendoja ata çunat aty që prisnin atë mishin, domethënë është nuk e di si e kanë të mundur fizikisht. Dhe e di sa paguën ata? 1 milion lek. Dhe po t'ju thuash njerëzve ose po t'i thuash këtyre cinikëve, snobëve vërdall që shikose paguhet 1 milion lek ai. Po paguhet 1 milion lek, po ti edhe për 5 milion nuk e bë dot punën e atij, e kupton? Domethënë vështirësia që ka ai, edhe këto lloj kontradiktash që ti i shef në përditshmëri me motor janë shumë interesante. Të japi një perspektivë komplet tjetër për qytetin. Mirë, tani thillim tek pikë vështrim tjetër. Ti je edhe studiosi i filozofisë, je duke marruar edhe masterin shkencor për filozofinë e gjuhës, po bën temën e diplomës për filozofinë e gjuhës. Nuk e di pse e ke zgjedhë këtë shkollë bislim. Filozofia është hedhë nga gjimnazi. Ne jemi madje jemi një popull i cili themi a mos ta çaj kokën me filozofi ose filozofo shumë ose kur duan me përkufizuar çmendurin, kocin, domethënë i referon direkt filozofisë. Cila është perspektiva e filozofisë sot në shoqërinë tonë? Un po përfundoj tezën e masterit, brenda pak ditësh kam edhe e mbyll formalisht. Në fakt temën e diplomës e kam mbi një analizë mbi ligjërimin publik, këtë marrëdhënie midis politikës, gjuhës edhe të vërtetës, se si politika arrin përmes manipulimeve gjuhësore, manipulimeve të kontrollit mediatik, ta manipuloj gjuhën, ta manipuloj të vërtetën përmes gjuhës. Është një temë që mua më ka nxit me studiu pikërisht gjatë protestave studentore 2018-s, ku kam gjetë veten me një portal me 10 mijëra ndjekës, kam gjetë një lajm, kështu një shpifje për veten time. Na kanë shpërndar dhe i fotot në të dyve, do më thonë, ja bislimi i sotë. Nga jo, bislimi... Sa i papuqishëm mund t'jesh ti, nda një mekanizmi politik që, si me thënë, konsiderohet në fakt si jo politik, media konsiderohet si një mekanizm kështu, si një pushtet më vete, po ndërko, a i pushtet, do më thënë, është, si me thënë, Zgjatimi kapitalit, zgjatimi propagandës së klasës sunduese. Kjo më ka nxit mua me studiu këtë çështje. Tani pse zgjodha si
si fush studimi filozofi, nuk e di, akoma nuk di ta shpjegoj tamam. Un kam qen studius, kam studiu arkitektur. Kam mbaruar një cikël studimesh për arkitektur, megjithse nuk e kam çu deri në fund siç duhet. Kam heq dorë nga arkitektura sepse kam pa një farë pamundësie te arkitektura, apo tek vetja ime më shumë, për të arritë me interpretu këtë realitetin kompleks të bashkohësisë përmes arkitekturës. Arkitektura është degë shumë e bukur, e dua shumë, do vazhdoj të lexoj për çefin tim për arkitektur, po nuk arrin do të t'jap një shpjegim. Dhe kisha nevojë që të gjeja një shpjegim dhe mendova që filozofia do më ndihmonte. Rezultoi që më ndihmoi filozofia apo jo shkolla. Sot jam në përfundim studimeve, jam njëri pa profesion praktikisht. Prandaj punoj her motorist, her pjatalarës, her menaxher, her mësues. E ke vënëre që punon në profesionet që nuk kapen nga sistemi, filozof, filozof, delivery. Pjatalarës, mësues, do të thotë është paradoks shumë i madh që që ndodh kështu, po që këto janë rrethana që e degdisin secili njeri, po unë nuk e kam hallin tek vetja ime në kuptimin që për shkak të rrethanave shoqërore, familjare, kontekstit personal, nuk e kam pas asnjëherë të vështirë, si më thon, të gjej zgjidhje, po gjithmonë kur mendoj këto vështirësi që më dalin, që i konsideroj të zakonshme, të rëndomta, i mendoj njerëzit që nuk e kanë mundësinë, që nuk i kanë privilegjet që kam unë. Po që nuk jam pjesë e një grupime, një edhe ta mendosh se ti thua privilegjet që kam unë edhe okay, je pa pasaportizim, punon në një sektor që nuk njihet. Okej, okay, por në kuptimin që kam pasi mundësi për të shkolluar, kam pasi familje që më kanë mbështet, kam shok, miq, njerëz rreth shoqërori i cili si më thon më gjendet sa herë kam nevojë dhe mendoj njerëzit që nuk i kanë këto mundësi edhe po prapë si më thon, ata janë njerëzit që shohin për ditëshmëri, njerëzit e dëshpëruar që thon Shqipëria nuk bëhet. Në kushtet e atyre duhet ta shohim një moment atë lloj kritike të dëshpëruar nga perspektiva e atyre. Dhe jo ti përbuzim për këtë lloj perspektive, po të përpiqemi të kuptojmë kontekstin për të gjetë arsyetimin mbi këtë kritikë dhe që ta, si më thon, ta kanalizojmë atë lloj kritike drejt një, si më thon, aspirate të arsyeshme. Cila është thirrja e fundit si punëtor delivery, si filozof? Studiës i filozofisë, si ish mësues, edhe i shala mësues në të armen. Shpresoj. Brezat ta në da kishin për kënajsi, edhe da kishin fatë, kishin mësuesi ti. Cila është thirrja jote ndaj gjithë tyre të shtypurve, të nëpërkëmbure, të vegjelve? Thirrja ime është aktualisht, do me thënë, duke qënë se situata është shumë nxehtë dhe është e kam shumë për zemër që këtë situaci, me thënë, ta kanalizojmë drejt, është që kjo protesta e fundit e punëtorve të motorit të kompanisë Volt, të kanalizohet në një organizim të përgjithshëm të motoristëve gjithë sektori delivery, edhe të kulmoj me një sindikat. Prandaj u bëj thirrje gjithë punëtorëve të sektorit delivery që të na kontaktojnë, të na shkruajnë, të shkruajnë edhe tek faqja që kanë hapë çunat e kompanisë Volt, të shkruajnë për të rënë kontakt, për të vazhduar para atë që kemi nis dikur. Ndërsa si që atë mund si studiues i filozofisë, e vetëm thirrja është dua të përmend një koncept shumë interesant që e rikthen në vëmendje Michel Foucault në një nga leksionet e tij të fundit, një koncept grek që është pareseia. Pareseia është një koncept grek që flet për thënien e të vërtetës pas një lloj kushtëzimi, thënien e të vërtetës të plotë. Ne duhet besojmë ke e vërtetë. Ne duhet besojmë te e vërteta, duhet ta themi të vërtetën e plot, pas një lloj frike, pas një lloj kushëzimi, edhe pas një lloj stepje nga pasojat që mund të sjellë kjo e vërtetë. Ky është thelbi i konceptit paresia. Që ne të themi të vërtetën duke marrë parasysh çdo lloj pasoje që mund të vi nga thënia e kësaj të vërtetë. Kjo është, si më thën, për mua ajo që po bën Lëvizja Bashkë, ajo që duhet bëjmë ne dhe ajo që duhet bëj çdo qytetar i këtij vendi. Në rregull, Bislim, falenderoj për pjesëmarrjen këtë podcast. Në të vërtetë, koha jon është e limituar, sidoqoftë ne mund të kishim folur edhe për 1000 çështje të tjera. Ne nuk e fshehim podcasti që shfaqet tek Lëvizja Bashkë, është podcasti Lëvizjes Bashkë, ne jemi shokë, jemi bashkëaktivistë prej shumë vitesh, edhe ja u siguroj se nëse do të ulëshim me Bislimin, do të flisnim një 12 orë për tema nga punëtor deri tek humori edhe shakat në çdo regjim
regjim shoqëror, për temat e kombit, nacionalizmit. Më theje thash, si do të qofë në kaqë ishte dhe podcasti i sotëm, shpresoj mbislim që kemi mundësi edhe në të ardhmen me folë sa më shumë publikisht edhe me shfaq pikpamjet tona. Në regull, faleminderit ju gjithve ju që në ndiqni, do juftoja që në abonit share, në shpërndanit, në ndiqni, sepse Lëvizja Bashk, në që se këni vënë re, është e vetë me parti politike, cila e ka kohen mediatike, po thuaj se afer zeros. Edhe gjithë aktivistë Lëvizjes Bashk, edhe protesta e punëtorve të Walltit, në më thonë, nuk është faqë në asi media, në këto media ku janë gatshëm të marrin budalajin më të fundit gjdo province edhe politikanin më të stërlash që në kohën e dinozaurve të nxjerrin flasin 2-3 orë aty live media, po nuk kanë kohë as për aktivistë të Lëvizjes Bashk, as për protestat, as për të thënë vërtetën, as për të gjuhë zëra trinë. Pra da është shumë rëndësishme, ky podcast është shumë rëndësishme që ne të dërgojmë fjallën tek sa më shumë njerëz edhe ju që po na ndiqni të dërgoni fjallën tek sa më shumë njerëz të tjerë. E vërteta, për të mbyllë edhe thonjën e bislimit mbi filozofinë, e vërteta është ajo e cila do të të çlirojë.